Teksa sezoni turistik gati vijon megjithse në prag të dimrit me temperaturat që deri më tani kishin krijuar një vjeshtë të dytë, ka nisur ndarja e bregdetit për vitin e ardhshëm. Subjektet mund të aplikojnë në platformën qeveritare i Albania për të marrë leje në shfrytëzimit për rreth 1800 parcela në vijën bregdetare të vendit. Do jetë një muaj i hapur i gjithë procesi, ku kanë mundësi që të aplikojnë, dhe mbas një muaj fillon me njëherë grupi shqyrtimit teknik të aplikimeve që të marri të shqyrtoj të gjitha subjektet, dhe cili nga subjektet ka prioritetin dhe mund të përfitoj dhe të ketë një licencë për ushtrimin aktivitetit si stacion plazhi në vijën bregdetare. Po cilat subjektet do të kemë përparësi në fazën e përzgjedhjes së fituesve? Hotelet e vijës parë, të cilat janë prioriteti kryesor, të cilat e përfitojnë stacionin e plazhit, hotelet në afërsi me stacionin e plazhit, nëse nuk ka aplikime nga hotelet, në vend të tretë vinë njësitë e shërbimit, pra lokalet apo restorante, të cilat ndodhen pranë stacionit plazhit. Të ardhurat nga stacionet e plazhit, ndërkohë janë kthyer në një burim të konsiderueshëm për bashkitë në vijën bregdetare të vendit. Këtë vit janë rreth 5 milion euro të ardhura të mbledhura nga bashkitë përkatëse. Këto shkojnë të gjitha këto të ardhura drejt për drejt në buxhetet e bashkive. Po ta krahasojmë me disa vite përpara ku ne nisëm këtë sistem, bashkitë mblidhnin rreth 800 mijë euro të ardhura në gjithë vijën bregdetare dhe kemi një rritje shumë herë më shumë. Ndryshe nga sa deri më tani, për sezonin e ardhshëm, subjektet do mund të shfrytëzojnë më pak se 70% të hapësirës së bregdetit. Rreth 33% e vijës do të jetë hapësirë publike.